Moti me diell dhe temperaturat e larta kanë sjell dyndje të qytetarëve në bregdetin e Durrësit. Ndërsa një pjesë e mirë preferuan shëtitjet e gjata buzdetit, shumë të tjerë kishin zgjedhur të kryerin aktivitete fizike, por nga ky popullim përfituan edhe bizneset buzdetit, favorizuar nga moti, prindrit kishin nxjerrë edhe fëmijët. Kur është koha e bukur me diell, pse jo? Është pastër, është qetë, është një relaks i vërtet. Po, gjithmonë kur është koha e mirë, koha e ngrohtë, edhe për kalamajt, edhe jo di detit, dalin. Ne si të moshuara se kështu në ambiente të tjera s'kemi për ne pjekë, kjo rrugica është. Do me thënë, në plazhën e Durrësit nuk gjeni historë të urit një moshuar, të qetësohet pak, po këtë pa bre kemi këtë rrugën që dalim. Rezet e dielit do t'jenë prezente edhe në ditët e para të muajt nëntor.